ku e gjen këtë mend? Ta themun. Po po ta themun. Duhet të ishte arrestuar. Ta themun. Si ta si ta aresto ka ligji antimafia kështu më. Ta themun. Po një minutë më, një minutë. Ata mbarojnë. Se u gajasën dhe plumbat. Ata mbarojnë morti, se ti e pun për vete, po ta mbarojnë këtu, dëgjoj. Tashi më dëgjoj. Ta themun flet mbarojun. Tani ku është çështja? Po më zotë që kam qenë ministri brendshëm unë. Unë nuk kam qenë një lloqësh që ta dishti. Po pra po, dhe si arreston atë ministri brendshëm? Atëherë dëgjoj. Si arreston? Jo ta arreston, jo policia thash, jo prokuroria nuk po. Po policia si arreston? Atëherë pushot tash me çfarë karte? Pushot flasun. Karta kanta. Pushot flasun, të lutem. Lutem pushot flasun. Jo, më pushojmë pati. Ta sigurt, të lutem. Por të dëgjoj me shumë vëmendje. Të lutem. Unë di që ti vjen ke mendimi. Jo, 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 ta tregoj, ta tregoj ku vjen. Të tregoj edhe një sekret. Ligji antimafia. Ligji antimafia. Ta shikosh kur ti. Merë lexoj ligjin antimafia, ti zotri merë lexoj, ta lexojnë gjithë. Dhe çfarë thot? Ligji antimafia cilson që në rast të se, se kanë një person është i dënuar për trafik droge, për krim të organizuar, duhet t'i nështrohet hetimit pasuror, ta mbaroj. Ai dhe gjithë familja e tij. Po, po. Dhe. A ka mundsi ta mbaron? Jo, më dakord. Ç'po gjeta vetëm, pse po gjeta vetëm? A mund ta rrisë gjeta vetë si natyrë? Lutem. Dhe çfarë? Për gjithë natën, për dy këto dy arsye, Fatmi Xhafa dhe Edi Rama e morën dhe e quan në Itali, që të mos ishin mundësi këtu për të ballavaquar zërin dhe që të shpëtonte hetimit pasuror familja Xhafa. Këto janë gjërat që ne duhet të diskutojmë. Jo pas ke parë ti e që ke i bindur ti se ishte ashtu ishte kështu, ishte pa vërtet ajo. Kush je ti që je i bindur? Kush je ti dhe që rëndësi ka opinioni jo përbalë ligjit? Unë jam bajtë si ligjit. Ligji dhe detyron. Zoti mendimi tim. Fal, ligji i detyron. Sapo bëre një prapaktheu shumë të fortë. Ligji u the detyron hetimi. Zotrim, por jo arresti. Dëgjoj të lutem. Jo arresti. Ligji detyron e tipe për arrest. Arrest Gerondi. Jo. Po. Po mbi çfarë baze mor zotri? Mbi çfarë baze? Ishte i dënuar më duhet. Mbi çfarë baze mor? Po ku e di ti më nga llafet e lexove në gazet? Fal mua, fal. A kishte një mandat arresti? Po, zotri. Pastaj zoti nuk kishte. Një minutë. Të lutem, çfarë na thuat? Çfarë na thuat se tani ditë vllai për vllain, ata ishte ministri për prallat. Se ke qenë vetëm se tani më erdhi më shumë. Tani një ka problem që një ministri që ka mafia afrikan mirë, që këtu fillon problemi ndër tash pasaj probleme ligjore se këtu problemi senior sepse këtu duhet të ketë një farqitësi. Bë ministër kur Xhafa junior kishte një 10 vjet. Po pra, mfal. Që pas ke shpërdoruar detyrën. Një nga hartuesit dhe firmosit e atij ligji antimafia. Prit. Dëgjoj tash se edhe mos e dërgoj se di. Jam menduar këtë tani më rand. Jam duke të thënë. Lecë të dëgjoje dhe pastaj dëgjoj tash po të lutem. Se dëgjon unë të ndryra. Se më duket si akuz pastaj. Po të ndryra. Inshallah është e parashkruar. Unë nuk të ndryra, duro. Pra, dy gjëra, dy arsye janë. E para, ai duhet të jepte zërin dhe kur të vërtetojë që zëri ishte ti, pastaj do kishte pasoja të tjera, dhe dyta, qëndrimi i tij në Shqipëri dhe përballja e tij tek organet ligjzbatuese shqiptare e detyronte mbas ligjit antimafia Fatmi Xhafën të hyjë hetimit pasuror dhe të sekuestrohej Gjeron Xhafës dhe familjes së tij gjithçka. Kjo është arsyeja. Pra kanë vepruar si mafia dhe ju diskutoni Ervin Sarnjan, Ervin Sarnjan. Shiko. Po mirë, ajo shqetësoni ju. Ajo pasaporta që me emër të ndrruar që të shëtiste sa që të ikte në Itali, Gjeron Xhafa ishte i dënuar në Itali dhe shkon të vitë në Itali çdo javë, e dini pse apo? Zuri kolla nga padurimi. Sepse qeveria e Edi Ramës këtu i kishte ndruar emrin pasaport. Ima e ndron me gjykat, vendim gjykat. Prit, jo. Ose ndron. Dhe shkon të shkon në gjykat. Tashti të them unë ty, tani a mundet zonj, të lutem. Jo, le zonjë një herë se këtu nuk kemi ardhur për të. Deri atje ku e le, deri atje. Dialogun e ti, jo. As nuk më jep duro tani, duro se interesant, duro të flasun. Tani, po nuk po duroj dot. Jo, do durosh. O flamu, po durove piuj. Të lutem, më jep një përgjigje që unë nuk e kam ndërmend. Dëgjoj se stia. Zonj, një sekond. Ta mbaroj. Nuk kam ardhur unë dot. Tani shiko. Në çast më të lutem. Në këtë skem kriminal, shiko, ju merrini me prralla kur ndërkohë që është skem kriminale. Dhe po ta them tjetër unë. E kam thënë edhe tjetër kund. Fatmir Xhafa është betuar te varri nënës dhe e di gjithë Vlora që un sa vite burg do bëj vllaim në Itali, aq vite burg do bëj Ervin Sarnjani. Mos fut varret në mes. Falë ta them unë, ka vlla nga varra, më ka vlla nga. A do dëgjosh të çhemë? Nuk e kanë apo kanë. Të lutem zhur. Zonj, të lutem nuk dua zhur. Të lutem. Kamur vjoje po. Po mirë, më ta bëjmë dialog. Ja, s'dua zhur, skuadër. Dhe kam ardhur për ju përgjigjem ju, po të flas unë, se un jam politikan i të ju përgjigjem.
Jo, jo ti. Atëherë, e njëjta skem është edhe me Armando Lilo, një lloj. Si ka mundësi këta njerëz rreth Fatmir Xhafës, të gjithë me lidhje kriminale me skema kriminale. Dhe ai ishte ministri brendshëm që do luftonte krimin, ë? Armando Lilo, një lloj si Geron Xhafaj. Kush është ky? Armando Lilo është kushriri i gruas të Fatmir Xhafës që thuhet që është i ndërlidhur pak thellë me Fatmir Xhafën në këto aferat. Thuhet okay. Që. A ky i syrit Tiranës, i kullës 7 katëshe përballë bashkisë, që është 24 katëshe për 7 katë palë. Për flamur okay. Mos e verë në Zahmet zonjën Grida, se mbase ankohet ai. Nuk do të zgjidhësh ti, Lenci, do të zgjidhësh ti atë zonjën. Lëri atë të mia nuk e zgjidh asnjë as kush flamur ja ti. Do të vërteta sa do të dashë. Si ti thua çdo gjë ose tri. Unë e di që këto të vërteta godas kur ti të shqetësojmë. Jo, jo, të vërtetat e mia nuk fillojnë me thuhet. Thuhet se edhe një gisht i rrotulluar kështu. Po të sulmoj Elisën, të lutem. Tani, Armando Lilo, se këtu është foleja e mafjes, dhe si pasoj e kësaj foleje, se kësaj mafje këtu, Ervin Saljani sot është i burgosur politik i fjales lirë. Ja, ja, po ta themun tu. Tani po të them ty, Armando Lilo, kush është? Është lidhje e Fatmir Xhafës thuajse e afërt, familjare thuajse ngjashme. Është lidhje ka me këtë rast flamur? Jo, ka lidhe me Fatmir Xhafën. Është më afër se kushuri i tretë fjala vjen. Është në burg për fjalën e lirë sepse ka prekur mafjen. Ka denoncuar mafjen, jam duke thënë. Ka denoncuar mafjen, ka guxuar të denoncojë të vërtetën që nuk guxonte ti tërkush ta denonconte atëherë. Dhe një të vërtetë që godiste mafjen e familjes Xhafa. Dhe nuk është pak. Prandaj, po këtu është problem ta thuash një të vërtetë. Dhe prandaj ka shqetësime kur e them dhe unë këtë të vërtetë. Se ky është realiteti. Ti ke shqetësim kur e thua këtë të vërtetë? Unë nuk kam fare shqetësim. Shiko, Flamur Noka është njeriu që e ka provuar burgun e diktaturës komuniste dhe nuk ma ndjen fare për këtë neu diktaturë. Po me këtë precedent që është krijuar tani, domethënë jesha jam duke thënë që unë jam nga ata njerëz që e kanë provuar Lorenzi e Dimir burgun e asaj kohe dhe nuk ma ndjen, nuk më vjen sy këta, më duken miza, nuk më duken. Okej. Okay. Tani, pra sulmoi një familje mafioze. Po kush është familja mafioze? Është Fatmir Xhafa. Është Geron Xhafa. Është Armando Lilo. Do thoni ju ç'ne ky? Po, sepse Armando Lilo është një njerëz që edhe sot e kësaj dite për DSIK-n që varet nga Edi Rama dhe për organet e drejtësisë të këtij pushteti, të këtij regjimi, është person i papërshtatshëm. Pse? Sepse personi papërshtatshëm do të po konkuron për prokuror në spaq të drogë inkriminuar. Okej. Okay. Ky është si ashtu prit po them, sepse në 29 maj të 2013 Armando Lilo ka dhunuar për një pronë në Kashar, Babe Bir dhe ka plagosur me pistolet pastaj një djalë 22 vjeçara, djalin aty. Dhe u arrestua, por çfarë ndodhi? Sa po erdhën në pushtet të famshmit Rilindas, ju mbyllën të gjitha aktit dhe ky u shëndrua në një biznesmen shumë i madh. Policia, prokuroria, gjykata, të gjitha. Dhe po e mbani mend se do rit dini pse është personi papërshtatshëm. Ky është jo, një rast. Dakor, e the. Jo vetëm për të dhënë gjithë publikut. Edhe një rast tjetër. Në 2017 e mbani mend arrestimin e Erion Sotës në Elbasan? Po. Po. Tani aty del Armando Lilo. Sërish ky personazh. Sërish. Okej. Okay. A njihni Oltion Bistrin? Okej. Okay. I burgosur sot? Pa. Po. Në aplikacionet Sky thuhet nga informacionet e drejtësisë që ekziston informacione të bollshme dhe të sakta që Armando Lilo ishte një kanal që pastronte paratë e atij. Okej. Okay. Pallatet, te pallati atje janë edhe apartamentet e Oltion Bistrit, të cilat u sekuestruan, por çudia e madhe ndodh që Saljani sot që është në burg nuk shkon dot kush të bëjë një akt notarial të se nuk i lejohet. Ndërsa Oltion Bistri ishte në burg, i shkoi notaria në burg dhe i kaloi ka bërë disa ndryshime në aktin notarial që të shpëtonte apartamentet që kishte me tek Armando Lilo, tek punati Fatmir Xhafa.